Jo vetëm ankesa, por veproni, ambasadorja Yuri Kim, mesazh të fortë nga Saranda. Jo vetëm ankesa, por dhe veproni. Ky ka qenë mesazhi ambasadores amerikane Yuri Kim për qytetarët shqiptar, të cilët i nxit u kërkojnë llogari zyrtarëve që zgjedhin me votë. Diplomatja ishte në Sarandë ku ndoqi një aksion për pastrimin e detit. Që kur erdhi në Shqipëri, ambasadori amerikane Yuri Kim ka promovuar nismat qytetare dhe angazhimin e tyre në vendimarrje. Nga Saranda ku ndoqi një aksion për pastrimin e detit, diplomatja nxiti qytetarët që t'u kërkojnë llogari atyre që zgjedhin me votë. Jam shumë e kënaqur që ky grup qytetarësh që përfaqëson shqiptarët e thjeshtë, shqiptarët që bëjnë punë të ndryshme, vijnë nga pjesë të ndryshme të vendit. Ata vërejtën të njëjtin problem. Nuk vendosën vetëm të ankoheshin, por të ndërmerrnin edhe veprimin. Kjo nënkupton atë që thash se ka të bëjë me dinjitetin, demokracinë dhe aktivizimin qytetar. Shpresoj që sa më shumë qytetarë të përfshihen, sepse ju keni fuqinë dhe përgjegjësinë, kështu që nëse shihni diçka thjesht ndreqeni atë. Ambasadori amerikane kërkoi që të tregohen të përgjegjshëm në respektimin dhe mbajtjen pasër të mjedisit, pasi sipas saj kjo ka të bëjë me demokracinë, dinjitetin dhe biznesin.